الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبع هداهم إلى يوم الدين ثم أما بعد أيها المسلمون الحاضرون يقول رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم لا إيمان لمن لا أمانة له ولا دين لمن لا عهد له Falenderimet janë për Allahun Gjellëshenuhu, Zotin tonë falenderojmë, për ti ndihmë dhe falje kërkojmë atë njëri të cilin e drejtojnë Zotin, askush nuk mundet të humbasë, a njëri që humbet rrugën dhe vetën e ti, askush tjetër përveç Zotit nuk mundet të drejtoj, dëshmojmë dhe vërtetojmë se nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejt, përveç Allahut Gjellëshenuhu një dhe i pashoqë, Dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhammedi paqja dhe bekimet e Zotit që ofshin gjithmonë me të është robi i Zotit dhe është i dërguar i ti i fundit. Të ndëruar besimtar dhe besimtare vlezër dhe motra i dashurojnë, profeti Muhammed sallallahu aleyhi sallam thoshte, nuk ka besim e njëri që nuk mban amanetin e nuk ka fe e njëri që nuk mban besën. Vlezër dhe motra besimtar dhe besimtare, ka shumë rëndësi zbatimi në praktik i islamit. Se nëse nuk zbatohet islami, për para njëzve tjerë, ajo është vetëm një thesar me një kuti, po që askush se prek do të me dorë. Nëse nuk zbatohet islami, ajo ka përqenjë si një kushtetutë e bukur, por që nuk ka jetë në realitet, nëse nuk zbatohet islami, a i ka përqenjë si një peme madhe, por e cila nuk ka fruta dhe presaj nuk ka hajër. Ka ndryshim shumë të madhe në mesa saj të flasër se islami është fe bukur, është fe e moraleve dhe vlerave, dhe të shikosh jetën e përdiqme të muslimande. Një sjellje e mirë e një muslimani mund t'ja kalohë 1000 hutbeve dhe fjalimeve që ma dikush, por mund të flasim gjithë jetën, t'i flasim gjithë botës, se ç'është feja jon e njerëzit mjaftojnë të shikojnë realitetin ton dhe nuk kanë nevojë të dëgjojnë për të fjalë të bukura. Një gazetar musliman, njëri që donte të analizonte moralet dhe vlerat e islamit, si janë botën islame dhe si janë vende tjera që nuk ka musliman, por në realitet e jeton jetën sipas islamit. Fatkesisht e shprehja që është thënë Ka shumë vende ku ka musliman, por fatkesisht nuk gjen islam në to, e ka vende tjera kur nuk ka musliman, por jetën e bëjnë si mas islamit. Ky njeri i deshit provonte moralin e amanetit, e besnikris në mallin e gjetur, e provoj në Tokyo të Japonis dhe një vend musliman për ja përmendur emrin. Shkoj la një portofol me një sasit konsiderueshme parash, dhe një kartë identiteti. E la si me lezet në një vend, ku kishte shumë qarkullim, dhe ai bashkë me gazetarët hynë në një fugon, duke filmuar, duke parë, se çdo të bëni njerëzit me këtë portofol. Çifti i parë që e gjeti atë, ishte një burrë e një grua me një fëmijë në krah, një fëmijë të vogël në krah, sa po panë portofolin u shqetësuan, filluan të kërkojnë nga djatha, nga majta, se mos jenë pronarin e ti, por se gjetën. Atëherë, thanë duhet shkojmë pa tjetër në rajonin e policisë. Me sa duket nuk ishin qytetarë të ati vendi. Kërkuan në përharta ku është rajoni më i afërt i policisë dhe u nisën që të tresë së bashku. Babai, nëna dhe fëmia në krah hecën më shumë se 20 minuta. 1.5 km vetëm për shkuar rajonin e policisë për të dorëzuar të amanet të portofolit. Dhe të nesër në portofoli, si që ishte lanë, shkoj në dorën e të zotit të ti. Kjo është një moral, që është moral islam, për të cilin kam folë muslimat 1400 vjetë për para. Një mall që ti gjenë nuk është malli yt, është malli dikujt tjetër e ke haram të përdorësh atë mall. Duhet të tregosh edhe të presësh qoftë dhe një vit pa e prekur atë. Një vit e ke për detyrë të presësh se nuk duhet ta qosh poshtë një mall të tillë.
një moral islam, por që nuk e gjenë fatkesisht në vendet e muslimanve. E tashmë kamera kalon në një panoram ku jetojnë me miliona musliman. Lihet ky portofol me një sasi më të vogël parash, me një vend, me një ston, dyshja e parë që kalon, 2 djemë 3, që ti shikosh mashallah nga pamja jashme, duke kaluar, si me lezet e kapi njëri, e futi në gjep, pak ma ndej, hapi edhe u gëzua për çfarë kishte brenda ti, edhe filluan të qetësojnë njëri tjetrit, mos trego se kam për të ndarë me ty. Kjo është hytbja më e fortë, kjo është mësimi më i mirë, për të parë, se çdo të thotë, vlerën dhe moralin islam, ta zbatosh në realitet, e çdo të thotë të dëgjosh hytbe, të lezosh libra, por në rastin e parë, të biesh në këtë provim. Lezër dhe motra, amaneti, është nga moralet më të randa, është nga vlerat më të mëdha që ka kjo fe, por ajo është aq i madh, sa nuk është vetëm mallin e gjetur ta kthesh në vend, apo borgjin ta qosh tek ai që i takon. Amaneti, porosia në këtë fe, është koncept shumë më i madh. Është një diçka që Zoti i afroi qiejve dhe tokës, ata nuk patën guxim ta mbajnë. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal. Ne thot Zoti, ju afruam amanetin qiejve, tokës, maleve ta mbajnë, por thano Zot, na fal, nëse mbajmë dot. Është peshë shumë e rëndë, është bara madhe amaneti, nuk e mbajtin qiejet dhe toka, e mbajti njeriu, nuk ja diti vlerën edhe rëndësin këti amaneti. Amaneti është morali i parë, më rëndësishëm që kanë patur profetet e Zotit. Ata mund t'i shaje për çdo gjë, por amanet nuk ja kuzohet dot. Prandaj çdo profet i Zotit ka patur cilësi që kanë qenë të pandryshueshme gjatë gjithë jetës, prej këtyre cilësive ka qenë amaneti. Në momentet më të vështira, i shikon këta profet, kur kanë hallin më të madh, amanetin kur se kanë shkel. Nuk e ka shkel Musaj a.s. kur i vetmuar, nuk preku nderin e dy motrave, por tha, esni ju pas meje të eci unë përpara, se syri është amanet, e nuk e shkel të amanetin e syrit, nuk e preku Jusufi a.s. Nuk e kam prek as një profet, të gjithë të dalluar në amanetin e tyre, se njëri unë po akuzove në amanet, e ke akuzuar në gjonë më të ranë. Letë flasë gjithë ditën a e lo njëriju. Amaneti ka qenë cilësia me cilën është njohur Muhammedi sallallahu aleyhi sallam pa para islamit. E Sadiq ul Amin e thritëshin. Në vend të emrit i thonin e Sadiq ul Amin dhe e Sadiq ul Amin do të thot i sinqerti dhe amanet qari. A i që nuk dit a shkel amanetin. E kishin në natë, e shanin, por e dinin se njëriju më me amanet është Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Lezër dhe motra. Ky moral ka që i madhë, i cili duhet shikohet në praktik, një të në tonë përdiqme, ta shohin gjithë njerëzit, ta shohin shqiptarët, ta shohin gjithë bota. Moral i amanetit nuk është edhe njëherë, vetëm ta kthesh borgjin, apo ta qosh porosin në vend. Edhe këto janë, shumë të rëndësishme, por amanetit në këtë fe, e diçka shumë më e madhe. Përgjësia që ke marrë nda njerëzve, angazhimi që ke marrë nda votuesve tuaj, është amanet. Dhe ai njeri, i cili me të marë përgjësin në dorë, me të marë angazhimin tonë, haron amanetin, besimin që i ka dhe njerëzit, ajo është tradhtari më i madh, si thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E pyetën një herë profetin e Zotit, gjithmonë kanë pyetur njerëzit për kiametin, me të saatu ja Rasulallah, kur bëhet kiameti o profeti Zotit? Tha, kiameti do të bëhet kur të humbas amaneti. E pyetën pranishmit, e kur humbet amaneti? Ta kur përgjësia t'i shkojnë ndorë atyre njerëzve që se kanë frikë Zotin që se mbajnë amanetin. Kur ta shohësh se përgjësia i ka shkuar ndorë njerëzve që nuk kanë frikë Zotin, nuk ja din vlerën amanetit, atëherë prite se po avrohet kiameti. Çdo përgjësi, çdo angazhim që ka marrë njeriu është amanet. Prandaj profeti a.s. thoshte, mos vraponi për të marrë përgjësi. Nëse ju angarkojnë, pranojeni dhe lutni Zotin t'ju ndihmojë. Por mos vraponi për ta marrë përgjësinë, se është barë rënd. Ebu Dherri ishte një sahabi fisnik, një njëri shumë i mirë dhe shumë i lartë, shok i afërt i pejgamberit a.s. Tek sa esnin që të dy bashkë, Ebu Dherri bashkë me pejgamberin a.s. Ebu Dherri i tha, o profet i Zotit, e ladhë sa miluni, pas po mbjep dhe mua një post, që shok vetir, profeti a.s. i vendosit dorën në bisup, me dashurin profetike dhe vlazrori i tha, o Ebu Dherri, ti je i dobët,
اما نتی اش بارران ditën e tiametit është turp i madh për atë që s'e ka mbajtur dhe është poshtrim dhe është pishmandhik shumë i madh përveç sa atij që e merr amanetin me hak dhe e çon në vend. E mësoi shokun e tij se nuk është e lehtë të marrësh përgjegjësi. Përpara se ta marrësh të përgjegjësi, ke dhënë amanetin Zotit dhe i ke dhënë amanetin këtyre njerëzve dhe shumë njerëz do të bëhen pishman përgjegjësi që i kanë marrë në dynja, për përgjegjësi që kanë marrë në dynja dhe s'i kanë dhënë hakun atyre. Fjala vlezër dhe motër, kjo gjuhë e cila flet çdo ditë me mira fjalë nga mëngjesi deri në mbrëmje. Askujt si shkon mendja se do të peshohet kjo gjuhë dhe çfarë ka nxjerr ajo, fjala është amanet. Bile që është nga amanetet më të mëdhaja. Si e transmeton këtë fjalë është amanet. Si e zbukuron për të qeshur tjerët është amanet. Si e rregullon për të përgojuar filan apo fistekun, kjo është amanet. Edhe kur i than profetit alayhis salam, po pse ja do të na llogarit Zoti edhe për fjalët tona, o profeti Zotit, ai tha, Zoti ju fal të ju mëshiroft. A se dini ju se gjuha edhe fjala i fut shumicën e njerëzve në xhehenem. Kur ti shikosh banorët e xhehenemit, për çfarë sebebi kanë arrit këtu, ke për të parë se gjuha, fjalët e tyre janë shkaku kryesor që ata kanë përfunduar në xhehenem. Të mbash sekretin është amanet. Ai njeriu që të ka lënë një sekret mes teje edhe ti, ta kthyer shpinën i qetë dhe i sigurt, ta ka lënë amanet për para Zotit. Dhe nëse ti e tregon këtë gjë, ti kesh thyer, kesh shkelur besën dhe amanetin e Zotit të gjithësisë. Dhe sekreti më i madh, a dini se kur është? Është sekreti i familjes, është sekreti i bashortëve. Qofshin të martuar, apo edhe nëse ndahen, ata e kanë haram të tregojnë sekretet e njëri tjetrit. Ashtu thot Zoti në Kur'anin të Madh. Edhe nëse ndani, mos i tregoni sekretet. Nuk ka gjunah më të madh se ti thot burri grua se ti një sekret dhe anasjeltas e kur ndahen, burri shkon i tregon shokëve të vet sekretet e gruas tij dhe gruaja shkon tregon shokëve të saj sekretet e burrit të saj. Kjo është prej gjunave më të mëdha. Shërbimi i njerëzve, çdo punë, çdo përgjegjësi, çdo zanat që ti ke është amanet përpara Zotit dhe përpara njerëzve. Çdo thotë të kesh amanet në zanatën dhe në punën tënde, është që ta bosh atë punë me pastërti, me ndershmëri, që mas disa vitesh kur të të kujtoj i Zoti i asaj shpije, asaj pune, thot halal e past hakun filani. Kjo dua është gjë shumë e madhe, të shëqëron gjatë gjithë jetës, e të mos kesh amanet në punën tënde, do të thot që mas një farkohe, edhe pse së të gjendot për nani asaj pune, thot haram e past filani, qëfar bori, qëfar pune në alam rapa. Kjo dua për kesh të shëqëron gjatë gjithë jetës, gjdo shërbim nda njerës dhe është amanet. Të mos i gëshin, të njësh njerëzit kur bën tregti, tregoj se ç'është madhe, çfarë cilësie ka. Muslimanët e parë nuk kanë ditë thon kaq fjalë bukura që mund të themunë, mund thoni ju, por ato që kanë ditë kanë pas zbatuar dhe kanë pas respektuar. I kanë pas janë kanë qenë zotuar, i kanë pas dhënë besën Zotit, se nëse janë tregtar, nuk do të gënjejnë. Atë mall, atë pasuri që do ta fitojnë, do fitojnë me djersh dhe me halallik. Se kam pranuar gramin më të vogël të haramit, se harami ti mbush syt, por të shkatron jetën dhe zemrën. Një tregtar musliman, ishte zotuar për para Zotit, kish porositur punëtorët e ti, se çdo malli do e tregoni të mirat dhe defektet, dhe mos bëni gabim të shisni një mall më shumë se që ka hakun e ti. Një herë të kësa ktheje prej xhamie, shikon një klient duke dalë prej dyqanit ti, me një robë që kishë bler, dhe pyti, nuk e dinte ai se kush është që pyre pronari i dyqanit. Tha, më falë, sa e bleve këtë robë? Tha, bleva me 400 dirhem. U mërzit pronari i ati i dyqanit, se hapi i kësa robë ishte 200. Dhe kise da në porosi, mos shqitet më shumë se 200. Eja me mua, tha, se t'jap 200 dirhem tjera, se ta kanë shqitur më shumë se ç'duhet. Jo, vallaj, tha, unë jam i kënaqur me 400, ja kam bërë halal atyre. Eja me mua, tha, do t'i marrësh hakun tënd. Tha, mos u lodh, se unë këto që mora me 400, unë e shes me 900 bendin tim. Tha, ti shite sa të duash, kur unë kam dhënë besën Zotit, dhe i kam dhënë fjallën njerëzve që nuk do shes asë një gram, më shumë se që ka hapu. Kjo është një nga të tregtar, e të tilë ka patur, sa të duash, që e kanë ditë se që është amaneti, e që është përgjësia. Edhe kur tjetri të pranoj, nuk e pranon a i, se mi gjitha i ka mardhanjet me Zotin e gjithësis, lezër dhe motra. Çdo njeri, secili prej nesh,
në çdo angazhim të jetës ti duhet ta ndjejë peshën e amanetit. Burri ka detyrim ndaj bashortës së tij, edhe anasjelltas gruaja ka detyrim ndaj burrit të saj. E të dy së bashku, babai dhe nana, kanë detyrim ndaj fëmijëve të tyre, siç luftojnë dhe shkatrohen natë ditë për të sjellë atyre ushqim dhe veshmatje dhe arsim të mirë, e kanë për detyrë edukimin e tyre. Është amanet ka për të pyetur Zoti gjithësisë, mua bashkë me ju, çdo prind për edukatën që i ka dhënë ai fëmijëve të tij. Fëmijët kanë amanet prindrit të tyre, sa i kanë gjallë, të dy apo njërin prej tyre. Derisa të dorëzojnë shpirtin tek Zoti, i ke amanet në derën tënde dhe në shtëpinë tënde. Puntori ka amanet punën, mallin e pronarit të tij, e pyet Zoti 1000, a e ka bërë punën siç duhet apo ka tradhtuar amanetin ndaj Zotit dhe pronarit? Por dhe pronari ka amanet punëtor të ti, a ja ka dhënë hakun këtyre njerëzve, a ja ka dhënë hakun për para se të thahat atyre djersa, që të mos thonë o Zotë meri hakun filanit, se s'na e dha hakun në punëtorve. Ujë që ne pim e që abuzojmë, toka, ushqimi, dheu, çdo gjë në këtë jetë, trupi ynë është amanet, ka për të apytur 1000 Zotit gjithësis. Lezër dhe motra, njerëzi që kanë shqetsim amanetin, edhe kanë siklet dhe se ta qojnë në vend atë, indihon Zoti gjithësisë edhe me mrekullim. Ka treguar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam për dy njerëz, shumë besimtar, që e dinin peshën dhe barën e amanetit. Dikush nuk kishte para, donte të bënte një tregti, shkon dhe i thot një shoku tjetër, dua prej teje 1000 dinar, sa si jo vogël parash, se dua të bëj një tregti. Ai tha, unë t'i jap, kë ke dëshmitar? Vallahi tha, nuk kam dëshmitar përveç se Zotit. Po mirë tha, kë ke garantuës, kush hyn garant për ty, nuk kam garanta përveç se Zotin. Tham, ke fut dëshmitar dhe garant Zotin, ti kam dhënë, dashmision dashmos. Ja dha 1000 dinarët, kalohi koha, ky i futin tregti, pati bereqet madh, erdi koha për të larë borgjin, për të kthyer amanetin. Kur u nis për të kthyer amanetin, thonë që mes ti dhe borgjiliut kish një lumë, edhe atë dit ishte dit me stuhi dhe me erë, ishte e pa mundur të kaloj, nuk kish as një varë. Asni mjetë transportit, u filloj të sikletohë se të mërzit shumë, gjithë të thot filani për mua, dhe thot, turpë të ketë filani, ja lash Zotin garant dhe dëshmitar, e nuk e soli bërë, siklet jash zakonshën, filloj të mendoj, nuk kishe zidhe, tha o Zot, ty të kam futur garant dhe dëshmitar, unë këto parat duhet të njës pa tjetër sot, mori sasin e parave, qesën e florive, e futi me një dras, e mbuloj me një dras tjetër, e larë rrjedhën ati lumi, tha o Zot, ty që të kam lënë garant dhe dëshmitar, po ta lek të pasuri, shpresoj që ka përshkuar në vendin e duhur. Personi priti deri nga darka, kur u bë gati për t'i, kur pa një kuti që po afrohet, tha parac më erdhen, paktën shof, se do shash risku im, çeshkën këtë kuti, e mori, shkoj në shtëpi, kur e hapi, gjeti 1000 dinar, edhe një letër, ku thuhej, unë nuk arrita të vi dot, por andorën tënde, kjo është amaneti që të kam sjell. Mas disa kohësh, kur e rregullua koha, personi u nis, shkoi në anën tjetër me 1000 dinar për të çuar hakun, e kishte lënë mes tij dhe Zotit atë shumën e parë. E tha, ka marr të të kthej hakun, ma bëj halal se s'kam patur mundësi dhime përpara. Tha, ti mi ke sjell parat? Tha, jo, tha, është herë e parë që po vi. Tha, ti që fute garant Zotin dhe dëshmitar Zotin, ti ka sjell Zoti i gjithësisë. Prandaj sahabët kur e dëgjuan këtë hadith çuditëshin me besimin e këtyre njerëzve. Kush ishte më besimtar? Ai që pranoi të jap shumën pa asnjë dëshmitar dhe garant, apo ky tjetri që la 1000 dinar futi garant dhe dëshmitar Zotin e gjithësisë? Vëllezër dhe motra, Zoti na ruaj ti mbajmë amanetet tona, në gjuhën tonë, në familjen tonë, në punën tonë. Zoti mos na turpëroft as në këtë botë as në botën tjetër. Ata njerëz që marrin amanetet edhe si kthejnë në vendin e duhur, thot profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kur të ringjallën ditën e kiametit, do mbajnë në duar disa flamuj, me të cilët shkruhet, kjo është filani, biri filanit, ka bor filan të rathi dhe s'ka matë këta amanet. Zotin arruhet edhe në të botë edhe botën tjetër, Allahumma amin, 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 alhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi e gjma'in, thumma emma ba'at. Lezër dhe motra, besimtarë dhe besimtarë, në mos
çdo kush prej nesh, shumica jon kanë dëgjuar, kanë parë, dikush ka qeshur, dikush ka qartë për lajmet për fundin e botës. Lajme dhe shqesime të cilat për hir të vërtetës kanë shkundur një pjesë jo të vogël të njerëzve. Ka patur jo pak njerëz që kanë patur stres, janë drejtuar psikologëve, psikiatrëve me smundje, me depresion, se do të bëhet fundi kësaj botës, kësaj bote, dhe jo pak njerëz kanë kaluar me vrasje. Ka patur jo pak njerëz, edhe pse qesh me ta kur shikon që kanë bler ushqime, kanë marrë furnizime për ta pritur të sigurt fundin e botës. Me elektrik dore, me qiri, me ushqime, me kryp, që mos kenë nevojë të dalin, ka shumë të tjerë që kanë prenotuar bunker, jo pak ka njerëz që kanë shkuar në vende në të cilat gjoja zot i kapte fundi i botës. Por, ka patur keqardhje dhe frikë për shumë njerëz, teksa dëgjoje plakat që e shprehin, ndoshta më qilto, por dhe burrat që e shprehin dot, gjynaf nuk e shijuan këtë jetë, të paktën për hatër të fëmijëve, mos ishte borë fundi kësaj bote. Teksa dëgjon në shikon njeriu edhe qesh, por nga ana tjetër edhe qan. Pse qesh, pse qan? Normalisht kjo është histori shumë e gjatë. Unë nuk mund ta shpjegoj të gjithën këtë, por do të ndalem 3-4 pika. Një besimtar musliman, çfarë marrëdhënie ka me ditën e fundit? Çfarë pozicioni ka me fundin e kësaj bote? Mendoj se është ndryshe nga shumë njerëz të tjerë, madje është ndryshe nga shumë besimtar të feve tjera. Një besimtar musliman e din me bindje të plotë se nuk ka krijesë mbi shpinën e kësaj toke, madje edhe mbi këtë tokë, përderisa është krijesë që e din se kur është fundi i botës. Ato e din vetëm një, është krijuesi kësaj bote, është rregulluesi dhe ai që e fund kësaj bote. Ai është vetëm Allahu xhallahu. Këtë të drejtë dhe meritë s'ja ka dhënë as engjëve të tij, as Gjibrilit alayhiselam, as melekut i cili është krijuar vetëm për të frymësurit, për të bërë kiametin, as profeti i Zotit, as Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk e dinë të sekret se kur është fundi i botës. Prandaj një musliman është i qetë, është i sigurt se këtë parashikim e din vetëm i, vetëm Allahu xhaleshanu, dhe kur ai jep urdhër ai spyhet askënd. Por një besimtar musliman e din nga ana tjetër se toka në cilën jeton, planetet që na shoqërojnë, universi që na rrethon, të gjithë pa përjashtim janë ushtarë të Zotit. Ata punojnë sipas urdhrit të Zotit. Ecin me rregull kur Zoti i ka urdhëruar të ecin me rregull. E prishin këtë rregull kur Zoti urdhëron ta prishin këtë rregull. E kur Zoti cakton prishet rregulli i universit dhe të vi fundi kësaj bote, ai si një leje askujt, as shkencës e cila thot do kemi dhe miliarda vjet, prandaj rrini që jetoni se ka thënë NASA nuk bëhet kiameti. Por si mes nuk me le, as fisit maja, kalendarve, të cilët parashikojnë do të bëhet sot e do të bëhet nese. Normalisht që ne besojmë që kjo bot ka një fund, dhe çdo ditë që kalon, ne shkojmë dhe këti fundit, çdo ditë e më tepër shfaqin shenjat, për cilat ka paralemruar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, por kur është kjo fund, kur është kjo moment, kur është kjo sekond, atë edhin vetëm një, edhin Zoti gjithësisë. Më rëndësi për një besimtar se sa kur bëhet kiameti, ka një pyetje tjetër, që do të ndodhë me ne mas kiametit. Kjo është pyetja më e madhe, se jeta mas kiametit është jeta e vërtetë, si të Zotin Kur'anin famlar, nërsa kjo që jeton, kjo është jetë e provës. E pyetën Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, siç është pyetur çdo profet, siç ka pyetur çdo herë njeriu, kur bëhet kiameti? Kur është fundi i Zot, fundi i botës? I tha pejgamberi alaihi salam për ta kaluar për një hallin në një hall më të madh. O njeriu që ti që mbyet për fundin e kësaj bote, çfarë ke por gati për atë ditë? Pse pyet për kiametin? Ai me sinqeritet i tha o profeti i Zotit, nuk është se kam bërë shumë namaz dhe shumë zekjat, por diçka e them me pastërti, unë e dua shumë Zotin dhe pejgamberin e tij. Atëherë i tha profeti alaihi salam, mos u trembo njeriu, ti që don Zotin dhe pejgamberin, do të ringjallesh me ata që ti i don dhe i ken zemër. U gëzua shumë ky njeriu, më shumë se sa ai u gëzuan shokët e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Më shumë rëndësi se kur bëhet kiameti është çfarë kemi bërë ne për jetën pas këtij kiameti, për ditën kur do dalim përpara Zotit. Edhe kjo fe vëllezër dhe motra na mëson, jetoje këtë ditë, këtë botë, çdo ditë sikur dishte jetë dita e fundit e jetës sonde. Edhe mundohu në çdo moment të bësh punë të mira, se nuk e di ti se kur vjen vdekja, dhe kur i vjen vdekja robit, ai vdes.
e thon majat se thon majat, e thon kalendarat, e thon shkenca. Në momentin që vdes njeriu, u bo kiameti i tij. Na mëson Muhamedi sallallahu alejhi wasallam, të jetojmë si musliman pas stres, pas siklete, kur do të bëhet? Nuk u bë sot, do të bëhet vitin tjetër, do të bëhet mas 10 vitesh, do përplaset kjo, do shkoj ajo, mos kish shumë kështu shqetësimesh këtu sikletesh, se edhe po ti kesh ti si ndal dot, por ti ke ndorë diçka, bosh mirë, bosh punë të mira, e ta presësh jetën me pasërti, me ndëshmëri, e kur ta japësh shpirtin, ta japësh o Zot, kjo është puna më e mira që mund të bëj. Ta Muhamedi sallallahu alejhi wasallam, nëse dikush prej jush ka në dorë një fidan, ka dalë për ta mbjellë atë, dhe gjatë rrugës po bëhet kiameti, nëse ka mundësi ta mbjell fidanin përpara se të bëhet kiameti, le ta mbjell atë fidan. Po profeti Zotit, po ky fidan çfarë vlere ka të mbjellet ku po bëhet kiameti, po shkulet toka me çka brenda saj? Jo, njeri, ti ke ndorë fidanin, mbjellë atë. Zoti ka ndorë kiametin, ashtë kush se ndalë atë. Bëjë ti atë që ke ndorë, edhe Zoti ka përbërë atë që ka ndorë. Vlezërë dhe motra, bashkë me ju, e lusë Zotin e gjithësisë, që punët tona më të mira, ti lejë në fund të jetës tonë, ditën tonë më të bukur, ta bëjë ditën kur takojmë Zotin e gjithësisë. Dhe Zoti ti lutemi bashkë, që jetën tonë ta bëjë burim mirësish, begatish, e bereqeti, dhe vdekjen tonë ta bëjë rehati për çdo siklet, për çdo hall, e çdo problem. اللهم آمين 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 والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم ربنا أحينا مسلمين وأمتنا مؤمنين واحشرنا في زمرة الصالحين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم آمين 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 والحمد لله رب العالمين اللهم نافرنا وسجير دوامنا وسجير